dhe të fetuseve, të cilat pasaj shpërndahen si pas atyre që i paguan. Pra, shumë e thellë se sa ana teknike mjekësore. Me gjitha të unë jam dakord të përqendrojmë edhe në anën teknike mjekësore, sepse duhet përqendruar në të. Ligji ka dy element kryesor, të tjerat janë gjitha bla bla bla. Ligji ka uterusin me qira apo surrogato dhe lehtësimin e procedurave për abortin. Këto janë dy kolorat e ligjit. Po, Të dhe tjerat janë ju vetëm. e nisni pikërisht edhe reagimin tuaj, sepse e kam huazuar, uterusi është organ biologjik dhe jo kasafort bankare. Pse e quani me qëra? Unë e nis regimin tim duke parë se të dy kolonat e ligjit që ligjen janë veprime kriminale. Janë veprime ndesh me të drejtat njerëzore, të drejtat e gruas dhe realisht ekspozojnë shoqërinë dhe vetë gruan dhe fetusin në të dy rastet drejt veprime absolutisht të padenja dhe veprime kriminale. Unë do të them vetëm kaq që dio shumë por par dje Parlamenti Evropian miratoi një rezolutë që e konsideron kriminale shfrytëzimin e uterusit surrogato apo uterusit me qira. Vetë Parlamenti Por Evropian ju e miratoi. përmendni edhe që kanë legjislacione, për shembull nisur edhe nga Italia fqinje, që kanë legjislacione të ashpra, por kanë legjislacione ama, e kanë të ligjëruar. Legjislacionet italiane janë akoma më të ashpra dhe janë forcuar përsëri kundër këtij veprimi dhe kundër këtij të akti, i cili konsiderohet një akt goditës për jetën, goditës për gruan, goditës për fetusin dhe padyshim me kontekste të mëdha kriminale, sepse prandaj dhe sponsorizohet Shqipëri. Unë i them ka gjë, pse hidhet tashmë ky ligj nga Ministria e Shenjtësisë? Shqipëria ka kaq shumë probleme sot në sistemin shenjtësor, ka kaq shumë nevoja për përmirësuar organizacionin, siç janë për financimet, siç janë për probleme sociale, për mbështetjen e pacientit, siç janë për sigurinë medikamentoze, siç janë për kujdesin pasor. Dhe pse hidhet ky ligj? Që nuk ka asnjë impakt në publik, që nuk ka asnjë interes, nuk ka ngjallur, nuk ka pasur asnjë shtytje dhe interes nga publiku shqiptar, kur janë shumë elemente të tjerë që lidhen me jetën apo vdekjen, që lidhen me financimin e sistemit shënësor, që lidhen me sigurinë medikamentoze, të cilat hanë çdo ditë Por diskutime të ndoshta mëdha. sepse deri tani zoti Nësë Shehu ka funksionuar, por ka funksionuar pa rregulla dhe jo ligjërisht. unë po ju them, ajo që ka funksionuar dashi është kriminale, ka funksionuar konform pagesave të larta që shkojnë në 60.000 euro, po ja them këtë gjë, për ata që kanë bërë dhe grupet kriminale që kanë sponsorizuar. Kjo është. Pra, për diçka që nuk ka interes në Shqipëri, dhe unë po i them, sa gra shqiptare do kërkojnë të blejnë uterusin? Unë do të them se numrat mund të jenë minimale, minimale. Pra, kur kërkohet të hapet një treg ndërkombëtar në Shqipëri, të krijohet ajo që mund të quhet ferma e uteruseve në Thonjza, për të prodhuar fetuse në funksion të veprimeve kriminale të bandave të brendshme apo të jashtë Shqipërisë, që i sjellin fitime atyre. Pra, në këtë mënyrë duhet gjykuar.